Bro. Але мій дід у школі регулює сайт. Та ти кіош прийдеш? Еве, а дід? А калю кен і рук. А іште ти, а і рук, а іште ку іште порти шкуа, ту порти регулує сайт. Еве калува, еве, філе ту мовем крюя дhe барку, на ат рук. Nuk djesha mi në atë moment, ta ju rruga. Edhe në mbrëmje, diçka nuk isha mi në atë mbrëmje, edhe më thiri ki shoku në telefon. Edhe veç në atë moment kur më ka thirë, aje e dinja që të ndodhë në ati diçka. Edhe se ti e kishtë si para ndjenja, se aje ati të ndodhë në diçka. Gjerat motor bën e fort. Po falni. Normal është kjo, shumë normal është. Atë mos më vetëm mbaj. A pa ta? Po, nëse... A e të pasë shokë ngurë. Nëse nuk në gjehesh mirë, mos e dhash da. Jo, mërë marë mirë është me qitë. Edhe nesëri, ishë unë isha e thirur të një darsë një shoqës. Edhe vjen i telefon. Edhe më të regojnë telefon. Se e kam vrane atë rrug, atë qokë, ku e kam djevune që nuk... Wow! Ishe shkrujt me? Telepati? Jo, jo, ëngjit. Ëngjit e vdekjes. Vdekjes, po. Që të marrin dhe jetë rinë aty, të presin. Ashtë. Tani kjo ka pas afrimitet shumë atë qokë. E kanë djerë energjin aty në atë moment. Që ka bërë dhe një film për ëngjit e vdekjes, ky... Gjon Travolta, më duke. Po, ma atë t'il. A një gjithë, që venë rrinin aty. Po. Shku që kjo eksiston. Për shem. Ti këndirë nga që ke pasur feeling shumë me atë shokun. Shumë. Edhe e këndirë ti. Njësoj si të ndjen t'aj. A të zot arroj, kur me jetë ndime, kur? Shumë e qëgjithshme. Po shumë e vërtet edhe shumë eksistusa është. Falë që qaj. Jo? Ja. Pa tjetër nuk shme qaj. Përderi sa e ndjenë. Ja. Shqiprim. Minderumi jam. Legenda jam. Unë e di që ti gjatë jetës se mërzit se ty të kënon shpirtje, të kënon zemra, e ki super energjin pozitive në ftyrë. Kërë? Po është e pa mundur pa kalu diçka që t'ka prekë. Nëse ka mundësi me nda me ne, do t'kishim qenë falemderus. Nëse ti e shetë arsyshme që javlen me tregu diçka, urna dhe nga trega. Ndaje me ne. Vetëm nëse ti e shetë arsyshme. Êshtë shumë e sa. Edhe unë jem njëri si...